është në rregull. Sa ne vetë tash di për kështit telefoni ose e çoj komunioni a dorna. Po a e kanë ju, po na sa është mirë në shkruajtje. Pse më shënon vrejtje? Po pse? Po shkruaj vetë. Mas, mas se po hoqë apo më shkruaj vrejtje? Po ju është anku. Ja. Na. Po shkruaj në përmes. Përmend Agë Maria. Shkruaj. Kjo e motë janë zëdhëm i motë. Po, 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 po. Po. Si ka kërsi, të në këmë qelë më nevë, se këmë bërë e klamë, mos e gjëra se këmë ditë, se me pas ditë si shumë problem. Ishte për interesant njërë, që kjo kolore, për më nësë mora.